besoj jemi gati. Faleminderit që keni marrë pjesë sot në diskutimin e radhës të forumit FOL hapur. Unë dëshiroj të falenderoj Zyrën Zvicerane dhe projektin AE për nxitjen e punësimit të ktrinjve, të cilët kanë mundësuar jo vetëm hulumtimin, po edhe organizimin e këtij debati. Tema të cilën kemi me diskutu sot, po besoj që ka një efekt shumë të rëndësishëm dhe i prek një shtresë të madhe të popullsisë, prek kryesisht standardin e jetesës. Sot për diskutu për një hulumtim të cilën e ka bë Foli, kemi zotrin Haxhi Arifin nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës, zotrin Lumnije nga Oda Ekonomike e Kosovës, zotrin Alejtin Berisha nga Universiteti Universum dhe profesorin Besnik, të cilën kemi me diskutu për pagën minimale dhe efektet e saj në punësim. Kryesisht me theks tek trit në Kosovë. Unë do të bëj një prezantim të shkurt të gjeturave të raportit dhe pastaj kam pyetje për gjithë juve, po besoj që edhe audienca ka më involvu me pyetjet në këtë drejtim. Paga minimale në Kosovë është vendosur në vitin 2011 me vendim të kryeministrit të atëhershëm, është vendosur si pagë ligj, do të thonë për gjithë qytetarët e Kosovës në 2 nivele. Nuk është caktuar realisht mosha prej kur fillon, mirë po vetëm thuhet që deri në 35 vjet do të jetë 130 euro, ndërkaq mbi 35 vjet deri në 65 do të jetë 170 euro. Ky mospërcaktimi i kufirit fillestar në gjetjet tona po besoj që është problem në kuptimin e trinjve të cilët janë duke u edukuar, pjesë të cilën do ta shtillojmë sot. Sipas organizatës ndërkombëtare të punës, e cila prej 2006 është si standard në secilin shtet pagën minimale. Paga minimale përkufizohet si shuma minimale e pagesës, shërbimit, që punëdhënësi duhet paguaj rrugtarëve për punën e kryer gjatë periudhës së dhënë kohore, e cila nuk mund të zvogëlohet me marrëveshje kolektive ose me kontratë individuale. Pse paga minimale në Kosovë? Ju e dini që paga minimale është mjet i qeverisë për ndërhyrjen në tregun e punës, për me caktu një rrogë minimale të cilën çdo i punësuar duhet të paguhet. Kjo bëhet për të siguruar një standard të jetesës sipas zhvillimit ekonomik. Në shumë vende pagën minimale shohin edhe si çështje morale, pra në një ekonomi ku kompanitë dhe bizneset munden me eksploatu punëtorët dhe pa kritere, ose duke i pagu nën një pagë e cila nuk është meritore, përkundër produktivitetit të kompanive ose bizneseve. Në shumë vende, sikur se shtetet nordike, thot paga minimale konsiderohet si çështje morale, e cila duhet të mbrohen ata të cilët janë më të dobët, e më të dobët janë punëtorët e pakualifikuar, ata të cilët munden me u eksploatu në treg. Për llogaritjet, ajo që kemi gjetë, ndoshta po kaloj direkt te kjo pjesa e gjetjeve. Ajo që kemi gjetë ne është se në vitin 2011, kur është caktu paga minimale në Kosovë, ka kalu me pak debat publik, nuk ka pas, ne nuk kemi gjetë në një dokument strategjik ose një dokument i cili tregon se si është ardhur deri tek vendimi për pagën minimale, a është konsultu le të themi akademia mas pari për mënyrën e vendosjes, për formulat të cilat do të përdoren për përcaktimin e pagës minimale, çfarë kriterë ekonomike kishin me u marrë për bazë,
A është konsultu biznesi, në çfarë gjendje mundën, ose deri në çfarë shumë mundën bizneset me përballu pagën minimale, pa shkaktu papunësi, ose pa e stagnu punësimin, ose pa e zëvendësu punëtorin me kapital. Dhe ajo është konsultu pastaj sindikatat dhe në çfarë mase, në kuptimin që kjo pagë minimale i përmbush realisht ato kriteret të cilat edhe flitet në ligjin e punës, për të përcaktuar një standard minimal të jetesës. Domethënë, a është 130 standard të jetesës në Kosovë. Dhe pse pastaj 35 vjet, sepse në asnjë prej gjetjeve tona nuk gjajmë një kategorizim tillë në moshë. Domethënë, me ligjin e për pjesëmarrje dhe fuqizim të rinisë në Kosovë, rinia përcaktohet 15 deri në 24 vjeç. Dhe 24 deri në 30 nuk ka asnjë dokument ligjor që përcakton një moshë të rëndësishme ose të parëndësishme, ose që referohet një moshë caktuar të shoqërisë, dhe cilat janë ka arsyet. Do të kemi shumë pyetje, të cilat kemi ngrit në këtë hulumtim, mirë po jemi mundu që t'i dhajmë edhe përgjigje. Nga aspekti teorik të cilën përvesoj profesori dhe Alejtini ndoshta do të kyçën, asnjë prej teorive, qoftë liberalizmi, qoftë edhe kenjanizmi, thotë, nuk përkrahin ngritje të madhe të pagës minimale, e cila kish me kanë mbi ekuilibrin e tregit. Ekuilibri i tregit përcaktohet si pagan të cilën bizneset janë gjendje ose mundohen me ofru një punëtori, dhe mbi të cilën nëse rritet, ata kishin ose me hek njerëz prej punë e biznesit, ose kishin me stagnu punësimin. Dhe çfarë efekti ka kjo për trit? Konkluzionet e këtij raporti ose këtij hulumtimi kanë qenë që në ne, thotë, nuk ka një dokument që tregon se ka pas diskutim publik. Kategorizimi i moshave, do të thonë, është nuk ka, thotë, arsyetim të madh për këtë kategorizim. Nuk ka dallim për trit në edukim, nuk e dim edhe përkundër hulumtimeve, nuk kemi indikatorë që tregojnë se sa ka ndiku, për shembull, paga prej 130 euro tek trit që me lanë procesin e edukimit dhe me punu për një pagë minimale. Mirë po të pas parasysh nivelin e lartë papunësisë, a kish me pas kjo ndikim rritja, le të themi, e pagës minimale. Teoritë kryesore, do thotë, nuk përkrahin ngritjen e lartë ose mbi ekuilibrum të pagës minimale. Paga e tanishme minimale e parashikuar me ligj duket si arbitrare deri diku, për shkak se nuk është e bazuar dhe diskriminuese kuptimin e moshave. Të dhënat prej pagës mesaktare në sektorin privat tregon që rritja në pagën e tanishme minimale nuk do të kishte efekte të kundërta në punësim, pasi që sektorët kryesorë të ekonomisë tashmë kanë rritur pagat minimale. Statistikat prej Agjencisë të Statistikave të Kosovës tregojnë që paga mesatare prej së është vendosur paga minimale ka lëviz në shumicën e sektorëve, dhe paga mesatare në sektorin privat është konsideruar si një prej kritereve për me rishiku pagën minimale, dhe se ekziston nevoja për hulumtim më të madh në këtë drejtim, sepse gjetjet tona nuk janë përfundimtare, të cilat kishin me sugjeru një rritje ose një ndryshim të pagës minimale prej 130 euro. Unë kisha me fillu ndoshta me profesorin mas pari. E kemi pse paga, le të themi, prej 130 euro. A besoni që është e duhur në kuptimin që kemi një shkallë shumë të lartë të papunësisë, dhe a përkrahet një pagë e tillë
në Kosovë, përderisa zhvillimi ekonomik, të më thonë, nuk është shumë i madh dhe shkalla e papërësisë është e lartë. Dy elemente. Spari tha në fillim që materialet që ju keni hasur nuk dëshmojnë për një debat mirë fill që i ka parapri vendimit për vendosjen e pagës minimale dhe për shumat, dhe që çojnë konkluzion që edhe kjo ndarja në bazë moshës ka qenë arbitrare. Që s'pëllohet vetëm një digresion, në vitin 2004 ka qenë një debat pak a shumë i njëjtë brenda Ministrisë Financave për me fut kufizimet kohore për importimin e veturave të përdorura. Edhe dihet se për çdo lëvizje për një vit, për shembull, në vjetërsi, përmes elasticitetit ndikohet në kërkesë. Edhe kjo kërkesë automatikisht pastaj reflektohet edhe në tyra buxhetore. Edhe i gjithë debati që ka ekzistuar në Ministrinë e Financave ka qenë mes dy zyrtarëve, ku njëri ka thonë pa e vendosim maksimumin 8 vite, edhe tjetër është ankuar se 8 vite nuk mjafton për zyrtar publik se kanë pagat e vogla dhe ka propozuar 12 vite. Krejt analiza ekonomike ka qenë kjo, a kemi na parë si zyrtar me importu vetura material se 8 vite, jo, edhe kanë vendosur atëherë për gjysmë 10 vite. Do ky ka qenë kvaliteti i debatit. Pavarësisht besoj se njëjtë ka qenë edhe debati kur është vendosur për pagën minimale, edhe për ndarjen arbitrare 130-170. Për mua çka është më rëndësi është me ditë cila është arsyeja që na shtyn neve me thonë një kategori e popullsisë ka nevojë për një mbrojtje përmes pagës minimale. Nëse paga minimale konsumohet politikisht si instrument për reduktimin e varfërisë, atëherë debati është tjetër. Nëse paga minimale konsumohet si instrument për mbrojtjen e atyre që kanë një produktivitet të ulët punës, atëherë prap debati me një kaq tjetër. Në vende normale, paga minimale nuk konsiderohet si instrument për mbrojtjen nga varfëria. Për arsye se individët që marrin pagën minimale, jo domosdoshmërisht i takojnë shtresave të varfëra të popullsisë. Për shembull në Amerikë, as 4% e popullsisë nuk është e ndikuar prej pagës minimale. Edhe këta janë zakonisht studentë, që domosdoshmërisht jetojnë në familje të varfëra, edhe gra të reja që kanë më tepër se një fëmijë, me çfarë produkteti i tyre ka qenë i ulët si rezultat i pushimeve të leonisë që kanë marrë. Mirë po, nuk ka lidhje mes pagës minimale dhe varfërisë. Mund me qenë edhe fëmiu i Bill Gatesit që merr një punë ku e merr pagën minimale. Kështu që edhe caktimi i pagës minimale nuk nënkuptohet si instrument për mbrojtjen e varfërisë. Edhe në këtë rast nuk ka nevojë me ndërhyj pastaj. Mirë po, nëse thuhet paga minimale nevojitet për me mbrojtë shtresat që kanë produktivitet të ulët popullsisë, atëherë debati është krejt tjetër. Edhe atëherë konkluzioni im kishte qenë që megjithatë nuk është paga minimale instrumenti më i mirë me mbrojtë ata. Ndoshta subvencioni pagave kishte qenë shumë më pozitiv. Çka ne kupton subvencioni pagave? Ne e lejmë ekonominë me përcaktu pagën, edhe shteti e vendos një pagë minimale ku pastaj e mbulon diferencën. Nëse shteti thotë në Kosovë nuk duhet të ketë paga nën 200 euro, pra biznesi mundet me pagu pagë 120. Nëse kaq është produktiviteti i Besnik Bislimit, edhe shteti merr përsipër mbulesën e kësaj diferencë për 60 euro. Një anomali tjetër që ka ndodhur në vitin 2011 është që në debatin për caktimin e pagës minimale ka pas edhe struktura apo mekanizma që me automatizëm kanë konflikt interesi, edhe duhet mu përjashtu. Ndoshta të praneshme nuk kanë mu pajtu për to, mirë po në mendoj që në çdo debat për caktimin e pagës minimale, subjekti i parë që duhet mu përjashtu për debatet janë sindikatat. Sindikatat kanë konflikt qartë interesit. Punëtorët që bërohen nga sindikata, zakonisht janë ata të cilët nuk marrin paga minimale, marrin paga më të larta. Nëse unë jam marr pagën minimale, atëherë cila është arsyeja me qenë sindikat? Cili ka qenë benefiti jam prej sindikatës, nëse krejt që ka marrë paga minimale, çka ka qenë përfitimi? Që në kupton se anëtarët e sindikatave zakonisht marrin paga më të larta se paga minimale, edhe nuk janë të prekur nga paga minimale. Në këtë rast, sa herë që sindikata kërkon pagë më të lartë minimale, nuk e bën për me i mbrojt personat që janë të afektuar, po e bën për me i rreziku ata. Se nëse them paga 200 euro, me automatizëm punëdhënësi nuk ka me punësu punëtorë që kanë produkte të ulët, po ka me marrë punëtorë anëtarët e sindikatës. Që në kupton se nuk jam duke i ndihmu personat me produkte të ulët, po jam duke i largu, duke i mbajt larg
Dhe personi që në fakt jam të mbrojtur është antari i sindikateve, që tregon se ka një konflikt interesit edhe rrjedhimisht sindikatat duhet më përjashtu nga çdo diskutim për pagën minimale në Kosovë. Unë mundi me vazhdu, por ndoshta më mirë me... Pasi lidhet direkt pika jote me zotin Arifin, që thonë që kjo pjesë, ne e dim që sindikatat, sidomos në shtetet të cilat proklamojnë barazi sociale, kanë një rol të madh, për shkak nëse i marrim shtetet nordike, kanë një rol shumë të madh, për me thonë tepër të fuqishëm, në mënyrën se si trajtohen punëtorët në secilin sektor. Ata nuk kanë një pagë minimale me ligj që vlen për gjithë punëtorët njëjtë, mirë po i negociojnë sektor për sektor. Dhe se pretendimi ose le të themi hipoteza që paga minimale nuk i rrit standardin ose mundet me pas kundër efekte, a pajtoheni me këtë konkludim? Faleminderit për ftesën, unë e kam lexuar dhe materialin. Respekt për gjithë panel këtu. Nuk e di më profesorin unë nuk pajtohesha me këtë sepse kjo është një drejtë ndërkombëtare ku organizata ndërkombëtare punë silloja nxjerr një dokument që çdo shtet duhet ta ketë pagën minimale. Kjo është një vërtet. Pastaj shtetet normal që me partneritetin që ka ndërtuar që kemi edhe na këtu punëdhënës, punëmarrës dhe qeveri, ulen bisedojnë, shtjellojnë, shqyrtojnë. Nuk e di profesori, ndoshta po ne kemi një mekanizëm që quhet, që ka një ligj, Këshilli Ekonomiko-Social, që i ndërtuar për 3 partnerëve, ku jo përveç pagës minimale, por për gjitha problemet që janë, që paraqiten, edhe nga punëdhënësit, edhe nga punëmarrësit, po njëkohësisht edhe nga qeveria, se edhe qeveria është edhe punëdhënës, i ka diko ofert edhe 5.000 të punësuar, po është edhe qeveri. Dhe ne në Kosovë, dhe këti, kisha me thonë se, e thomë hapta se nuk pajtona me atë çfarë tha profesori, për shkak se ky mekanizëm që është i ndërtuar në një mënyrë, nëse ju mendoni që duhet të eliminohet sindikata, që nuk është asë një diçka që përfitojnë ata që i udhëheqin sindikatat në këtë drejtim. Ne bisedojmë për gjithë punëtorinë kosovare, sepse e kemi të ndërtuar atë mekanizëm dhe ato 3 hallka. Nga baza që vjen shoqata të formojnë federatat, kurse federatat aderojnë në një institucion më të lartë, konfederat, që faktikisht ajo i përfaqëson në nivelin më të lartë në këta mekanizma që është Këshilli Ekonomiko-Social dhe të tjerë. Andaj paga minimale i duhet punëtorisë kosovare, i duhet edhe shumë, për asgjë tjetër, vetëm për një që punëdhënësit, që na i kemi edhe këtu, dhe atëherë diskutua dhe dialogu shumë 2011, nuk e di pse si dini ju këtu, në këtë mekanizëm shtetëror, o diskutu shumë për pagën minimale. Dhe si ka ardhë paga minimale, e cila shtyllave. Dhe ma në fund është nxjerrë një pagë minimale e kategorizume, por a i ka qenë një krim ndaj punëtorë. Kam thënë disa herë, po ta them edhe sot. Ne kemi marrë një vendim të 3 partnerët me konsenzus. Këtu është edhe përfaqësuesja e Oda Ekonomike. Se paga minimale sa duhet të jetë. Po pas atij konsenzusi, sepse ne nuk nxjerrim vendime atje. Ne propozojmë diçka qeverisë. Dhe po asnjë pas 2. Ata kanë vendosur jashtë asaj çfarë na kemi arritur si konsenzus. Dhe kanë kategorizuar. Kanë bërë një krim. Kanë bërë krim për moshën e re. Dhe nuk da shuja moshë 3 deri në 35 vjet. E tha, dhe para forcë. Por ja, forca e bën vetë. Edhe pse jemi të akordu punëdhënës punëmarrës, qeveria
pa ne e ka vendosë këtë dhe e ka kategorisë. Që ne... Nëse mundemi edhe... Po të do ta përfundoj, për shkak profesor. Dhe nëse ju nuk ju duhet një mekanizëm si që është sindikata, është okej, në rregull, ne vazhdojmë punën tonë. Unë mendoj i duhet edhe shumë. Edhe ky mekanizëm ndoshta është një ndër mekanizmat më të rëndësishëm rreth përcaktimit. Jo vetëm pagës minimale, po edhe nxjerrjes së ligjeve e tjera. Shkurt pasaj të kalojmë edhe... Unë mund të pajtojmë që ka pas diskutim shumë atëherë. Njësoj sigur unë mund me diskutu me javë për notin, po nuk e një atë fush. Fakti që unë kom diskutu shumë nuk ishtën vlerë debatit. A ka qenë debati dhe diskutimi konstruktiva jo në shumë pas rezultatit. Paga minimale, që është vendosë Kosovë, të regon që debati ka qenë jo kualitativ. Unë mendoj që sindikatat janë shumë të rëndësishme. Mirë po sindikatat mas pari duhet me ditë cilë është roli tyre. Çka promovojnë ata? Cilë është roli tyre historikisht, cilë është roli tyre në rrafshin sektoral edhe rrafshin nacional. Paga minimale është një fush jashtë kompetencave të sindikatave. Në çdo vend botës, varësisht prej sektorit, paga e anëtarëve të sindikatës lëviz dikon 15 deri në 35% mbi pagën mesatare të shtetit, jo mbi pagën minimale. Do thotë sindikatat nuk janë të prekur as pak prej pagës minimale. Me marrë sindikatat me vendos pagën minimale është sikurse menaxhmenti i Bayernit me vendos pagat e Dortmundit. Domthonë për diçka që nuk i prek as pak ata. Edhe normal që unë kam i caktuar pagat ashtu që e shkatroj Dortmundin. Domthonë nuk kam interes unë sindikat me u marrë me pagat e atyre që nuk janë anëtarë të mi, po që janë kompetitorë të mi. Pra të po them që sindikatat duhet më përjashtu nga kjo domenë. Po pa e minimizu rolin e sindikatave në promovimin e interesave të punëtorëve. Ti s'ki shans pa sindikat me dherë pagën minimale. Atëherë po i bëjnë interes vetit. Nuk e di pe çfarë pozicioni. Kush jam unë si profesor? Nuk e di pe çfarë pozicioni. Profesorit të landës ekonomik si tregut punës. Shumë rregull. Por nuk po fol për mekanizmit që është në Këshillin Ekonomiko-Social. Po ne po them që mekanizmi ka një distorsion. Atëherë duhet me shu ata. Edhe qeverinë edhe sindikatët edhe punëdhënësit. Duhet me jek për aty të vendosni ju. I kemi edhe një anëtar të Këshillit Ekonomiko-Social, Oda Ekonomike, e cila ka kërku pasi është nënshkru kontrata kolektive që mos me u fillu me apliku në sektorin privat, cilat kanë qenë arsyet që me prolongu aplikimin e kontratës kolektive dhe sa me ndoni që e ka ndiku, le të themi, edhe paga minimale dhe kontrata kolektive gjenerimin e punësimit tek trit në veçanti. Faleminderit. Pjesa sfori përgëzoj për një punim të cilët kemi fillu tamam me harmonizu, tani do të plotësohet edhe me këto pyetje të cilet ne do t'japim edhe sugjerimet duke këtu në retrospektiv prej vitit 2008, prej vitit 2004 në fakt, e tani në 2008-ën, 2009-ën dhe në 2011-ën që është diskutu për pagën minimale, mendoj si partner social, ku në 2011-ën Këshilli Ekonomik Social është themeluar dhe me ligj, ku marrin 15 anëtar, 5 qeverijes, 5 mundënëse dhe 5 sindikata. Deshta me diskutu se përket pagës minimale në vitin 2011 është bë tamam një debat, unë po flas për aspektin biznesor, për komunitetin e biznesit ku ka një konkluzime, rekomandime dhe kanë thonë se cila është më arsyeshme. Unë e di në 2011 ne kemi bërë një anketë me bizneset, po flas për anëtarësinë e Odës Ekonomike, ku bizneset nuk është vetëm me bizneset e mëdha, por bizneset e vogla të mesme, ata kanë thonë që mbas kapacitetit të cilet ata e kanë, paga minimale më shkon 250 deri në 300 euro. Ne që kemi bërë anketa, do të thonë, ato anketa janë reale se kemi diskutu. E mandej me një kompromis me qeverien e me sindikata o arret që paga minimale me qenë 170 euro. Ai vendim prej vitit 2011 nuk është ndryshu. Mandej se përket e ceket edhe jo kategorizimi i pagës minimale, ne nuk e kemi përkrah, domethënë e tha dhe kryetari,
Haxhia se ky paraqet një diskriminim të moshës, do të thonë ndarja e ceket edhe pa kur fare elementi pse mu diskriminu deri në 35 vjet 130 euro dhe mbi 35 vjet 170 euro. Më thonë ne nuk e kemi përkra. Sa i përket Ministrisë Punës se kanë nxjerrë një udhëzim administrativ ku ka përcaktuar se cilat elemente duhet mi marrë për me ndryshu pagën minimale. Po duke u thirrë në ligjin e punës në 57 kriteret për pagën minimale, janë 4 kritere dhe ato kritere nëse i shikojna, normal se qeveria është sponsorizuesi ligjev, ne Oda dhe sindikata, gjithashtu shoqëria civile japin vetëm komente, po në fund prapse qeveria vendose a duhet mu fut apo jo, mu inkorporon legislacion ato të cilët ne i japim dhe i argumentojna prej bizneseve, o para pase nëse i marrmi parasysh ato 4 kritere, paga minimale del edhe më e lartë, për arsye se është shporta, punësimi, zhvillimi ekonomik, të gjithë inflacioni, krejto domethënë nëse kalkulohen atëherë paga minimale do të rritet. Për këtë arsye kjo është një ndër sfidat kryesore që akoma nuk është bërë ndryshimi i pagës minimale. Si obligim ligjor është i Këshillit Ekonomik Social që brenda çdo fund viti para t'ia propozoj qeverisë Kosovës një propozim për pagën minimale. Edhe pse Këshilli Ekonomik Social ka qenë eficient, fleksibil, çdo fund viti ka propozu pagën minimale, prapse nuk është marrë një vendim i duhur i cili e ndryshon pagën minimale. Ne mendojmë që sa për informat, Oda Ekonomike Kosovës duke parë trendin se si po ecën, cili është zhvillimi ekonomik, mandej të sfidat me të cilat po ballafaqohet biznesi, po ashtu edhe papunësia e madhe, e kemë bërë një hulumtim për ndikimin e zbatimit të ligjit punës tek sektori privat. Në këtë hulumtim të cilin e kemi publiku në gusht 2017, e kemi cek një kapitull për pagën minimale, cilat janë sa shohëm bizneset, hulumtimin e kemi bërë me 500 biznese, tamam bizneset janë bizneset voglat, mesme dhe të mëdha, dhe kemi parapase a mendojnë që bizneset duhet me mu kategorizu paga minimale. Në bazë hulumtimit të gjitha bizneset, 80% e bizneseve kanë thonë që duhet mu hek kategorizimi pagës minimale, për arsye se paraqet diskriminim, as një vend të rajonit, po ashtu edhe të Evropës, ne kemi bërë një hulumtim, nuk ekziston kategorizimi i pagës minimale, andaj duhet të heket. Mandej kemi parapo që a duhet me pas Kosova pagë minimale, gjithashtu 85% kanë thonë që patjetër që duhet me qenë paga minimale, dhe pyetja tjetër të cilën e kena bërë si pjesë e hulumtimit është se sa mendojni me qenë paga minimale. Ne kemi paraqit 3 opsione, 170, 190 dhe 220. Shumica e bizneseve, shumica po mendoj, kanë thonë që 220, mendojmë që ne e përballojmë bazë 500 anketuzëve të cilët janë biznese kredibile që paguajnë tatime ndaj shtetit Kosovës. Ne, gjithashtu edhe Këshilli Drejtuesi i Odës Ekonomike është i disponimit nëse dhe partnerët tjerë social që të japin kontributin e vetë dhe nëse shihet pasi ne jemi kundër kategorizimit, atëherë edhe për një rritje eficiente është shumë e mirë se ardhur. Unë dua ta ceki edhe diçka se për shembull nëse sa dojmë e rrisim pagën minimale edhe 200 euro, 250, 300. Nëse paga minimale nuk implementohet, atëherë ajo nuk ka kurfare efekti. Do të kaloj te zotri Berisha, si një ndërmarrës, kisha më thonë, edhe një person që është shumë afër tregut punës. I përmendum, do të biznesi është i gatshëm me ofru pagë më të lartë minimale, po si kish me pas, do të qysh ka me ndiku kjo në, le të themi, në vazhdimin e edukimit trive, dhe përkon kjo me kërkesat e biznese, në lidhje me produktivitetin e punëtorëve. A ka biznese të cilat kishin me refuzu me pagu një pagë e cila vendoset në mënyrë ligjore, për shumë 220 euro sa po propozon Oda Ekonomike, dhe për cilat bizneset kishin me refuzu për shkak se mendojnë që është jo produktive
për kualitetin e punëtorëve? Po du me fillu duke thonë se në Kosovë ka anomali shumë të mëdha, ku bizneset e luajnë rolin e sindikatës më shumë se sindikata ka njëherë. Nuk ka vend në botë ku biznesi kërkon me u rrit paga minimale. Edhe nëse ajo është shumë e vogël, edhe nëse ajo nuk ta ofron një jetë dinitetshme. Për shkak se biznesi nuk duhet me besu që dikush tjetër duhet me rregullu atij pagën. Në institucionin ku unë punoj, na nuk kemi pagë nën 300 euro duke përfshi edhe punëtorët ma thjesht teknik. Po kjo është si rrjedhoi që na mendojmë që produktiviteti i atij stafi e meriton ma shumë se sa pagën minimale. Po me kërku ngritjen të pagës minimale me ligj, për mua është absurditeti më i madh. Kur unë kam dëgju që Oda Ekonomike po avokon për ngritje të pagës minimale, jam shtang, me thonë drejtën. Jam krejtësisht mbefasuar. Do të thonë, ka njëherë po më duket edhe rolet e na ndryshojnë. Ndoshta edhe kalumja jonë komuniste na ka bo pak më të ndjeshëm, ndoshta po dhe ka pak edhe hipokrit. Problemi që edhe vetë bizniset nuk janë shpesh të sinqerta kur e plotësojnë atë pyetësor. Se ata i duket më shumë është gara që me pa je i forti. Atë është ajo që ti thuj, jo marone. Është sikur nuk e ke idenë që kjo është një hulumtim, cilin ti dush me qenë shumë i sinqert dhe me tregu realisht se cilat janë kapacitetet tua, është më shumë e mendon që ky zotëri ose zonja që ka ardhur përballë teje është të testu ti sa je i fort, sa je ti i mirë me këtë punë, sa ki ti fuqi me përballu. Kështu që kjo është për mu shumë absurde. Unë pajtona, më thonë drejtën tash s'pe përsëriti këtë që pajtona 100% çka tha profesori. Edhe në aspektin se çka shërben paga minimale, edhe në lidhjen që ka me varfrin, po edhe në raport me sindikata. Sindikata definitivisht ka konflikt interesi në këtë rast, se nuk mundet me mbrojtë se ka tjetër kategori për cilin, a une e respektoj shumë punën e sindikatës, që ka njëherë janë si pas me, për shembull, sindikata arsimit ka kërkesa shumë parësyshme, ka kërkesa shumë çuditshme, qesharake për mu. Po, është misioni tyne me avancu pozitën e antarësisë vetë, edhe unë e kuptoj krejtësisht ato. Si të qoftë, në këtë rast nuk është kjo. Tash të kthehemi te raporti i pagës minimale me studentët. Na kemi probleme në përgjithësi, Kosova ka dropout rate ose braktisje studimeve shumë të lartë. Do thonë, është shumë më e lartë se sa mesatare evropiane. Për shembull, në Angli është ndoshta ajo përqindja e diplomimit më e madhe, diku 89% e atyre që fillojnë studimet i përfundojnë brenda 3 viteve, në qershor të aty në 3 viteve, te ne është jashtëzakonisht ulët, nuk ka lënë 20% mesatarisht, po flas në sektor, edhe pse nuk kena dana të sakta, po unë mundu mi pa danat që i kanë deklaruar institucionet në Agjencinë Statistikave të Kosovës, me pa sa kanë filluar studimet dhe ka sa po diplomojnë vjet. Një pjesë e madhe e tyre i ndërprejnë studimet për shkak se hynë në tregun e punës ma herët. Një ngritje e pagës minimale ka me pas si pas me ndikim edhe ma të madh negativ këtë rast. Për shkak se nëse sot është 130 për këta që po thëmë këtë kategori nër 35 vjetë që janë shumica këtë rast studentat tonë, nëse ajo rritët, si pas me incentiva për me ndërprej studimet, ka me u rritë edhe më e madhe. Sot nuk menoj që ka lidhje direkt, nuk menoj që njerëzit për shkak që thonë paga minimale 130 euro mu ma siguron një jetë mirë dhe po i lo studime, definitivisht jo, po nëse shkon 220, ose nëse shkon 250, ajo ka me pas problem. Veç edhe nisam po du me thonë që çdo politik bëhet për një qëllim caktuar. Edhe cili ka qenë qëllimi i vendosjes së pagës minimale? Nëse sektori privat po thotë që na mundemi me ofru pagë shumë më të lartë se paga minimale, atëherë cili është qëllimi?
nëse shohim qeveri, kush janë ata që kanë pagë minimale? Pagë minimale kanë vetëm nën kontraktorët e qeverisë. Kompanitë që mirën me pastrimin e institucioneve qeveritare. Kështu që mendoj që kjo nështë duhet më rregullu në mënyrë pak ma tjetër. Kjo mundet më rregullu, qeveria me rregullu se sa duhet ta paguaj minimum kontraktorin dhe sa kontraktorin është akuzon me pagu minimum një punëdhënës. Për shkak se këtë rast vetëm kjo kategori është ajo që atakohet. Tash na nëse bojmë politika shtetënore për vetëm një kategori caktuar, me cila mundet me u rregullu në forma tjera, unë mendoj që ndoshta na jemi të humbur shumë kohë dhe energji për diçka e cila nuk na sjell rezultate të cilat na po i dëshirojmë si shoqëri. Faleminderit Alejtin. Profesor, kemi sipas Agjencisë Statistike të Kosovës, për vitin 2008 deri në 2014, paga më ulët në sektorin privat, ose paga mesatare në sektorin privat, do thonë ka shku duke u rrit, dhe nuk ka pagë 130 euro në sektorin privat, sipas Agjencisë Statistike, mirë për këta tregojnë pagën mesatare dhe nuk tregojnë se cilët sektor ose cilat biznese janë duke ofru pagë në 130 euro. Burimet pa konfirmume, le themi, këtu kanë cek që po nën kontraktues, sidomos kompanitë e pastrimit ose këta që bojnë roje në institucione të ndryshme, marrin pagë minimale për 130 euro dhe teoritë shkojnë në drejtim që nëse ngritet paga minimale, atëherë këta kishin me u prek, do të si shtresa ma jo produktive, le të themi, të cilët kompanitë kishin me marrë ma pak njerëz në punë për një pagë ma të lartë. A ka realisht efekt nëse gjitha statistikat në sektorin privat, sepse e dim që paga në sektorin publik është rrit vazhdimisht, ndërkaq që edhe paga mesatare në sektorin privat shihet që ka rritje. A ka me pas efekt realisht një ngritje e vogël, për shembull e pagës minimale, dhe si kishme u përkthy kjo? Tash, paga mesatare në ekonomi rritet si rezultati dy faktorëve. Ose është rrit produktiviteti, ose është rrit niveli çmimeve. Të dyjat duhet me automatizëm me reflektuar në pagën minimale. Nëse është rrit niveli çmimeve, atëherë paga minimale tash mbetet pagë nën minimale, se nuk mundet me as shportën e njëjtë konsumit me përballu. Nëse është rrit produktiviteti, do thotë është rrit standardi jetesës. Edhe minimumi pastaj orientohet në atë standard jetesës. Për shembull, minimum Kosovë është 1.92 euro për ditë, mirë po në Amerikë minimum ose bazik është me pas vetur. Që ndryshon koncepti i minimumit jetesës në bazë të mirëqenies përgjithshme në shoqëri. Ajo që tha përfaqësuesja e Odës Ekonomike është shumë e rëndësishme. Nëse komuniteti i biznesit deklaron që ne përballojmë paga minimale 220 euro, atëherë gjithë diskutimi për pagën minimale është i parëndësishëm. Ne mundim me mbledh pagën minimale 50 euro, duke ditë se ai nuk është obligative për biznesin,